Nderuar shikues të DTV-s, ju përshëndes nga kryeqyteti i Kosovës, nga Prishtina. Jemi në një dyqan të zotëriu Naser Troshupa, një këpucëtar, më me thonë, lirisht i vjetër, edhe pse nuk është në moshë i vjetër, po ka fillu qysh herët këmë më marrë me këtë punë, me këtë zanat, cilin e falenderoj shumë, edhe përshëndes në emën të televizionit dhe stafit të DTV-s, që ka pranur mas pore për me bo këtë intervjist në dyqanin e ti dhe me në spjegur rrëth punës dhe zanatit ti si këpustar. Nëse falim diri të dhe që... Ska përse. Për këtë mua bet, për këtë pritje, për gjitha këtë vëshëti. Ska përse. Desha me ta bo një pytje, po bisedojmë kështu shtrum, si kur na me konë noda, se është emisioni ti, ko të boj me tradita, me gjdo sen, edhe puna e pustarit është pjesë emisionit tradita tona. Që so ke fillu nëse më morë me këtë punë, me këtë zanot? Me këtë artizanot kam fillu që është në fillim të viteve të nëa lejta dhe tëtë për i bje dekada e tretë, apo bi 30 vjetë që është këtë artizanot. E ki trashigim nëse prej dikuj këtë zanot, apo si ka lind ideja më morë me këtë punë? Drejtën më të thonë në trashëgim, nuk e kemi familjar, kjo ka ndodhën rastësisht me dëbimin e punëtorve në vitën 1990 nga pushteti i atëhershëm okupues serb, që në largun mbi 100 e disa mijë punëtorë të Kosovës. Atër në dërta edhe në isha, kështu që mbetëm rrugëve. E vetëmi alternativë ishte që të rekmi një artizanati ose të marmi rrugën e mërgimit. Dhe më thëtë, kjo është ajo zanafila apo fillimi e kësoj vëpimtarje, apo këti artizanati. Naser, e përmene vitit e në dhejta, kohë e mërgimit atje që the, ose u dhosh më morë me doli ashtë mërgim, ose më morë me këtë zanot. Që ata mërmenja cila është ma produktiva, a ma shumë ja ke pohorin tash që po mirësh me këtë zanot, apo të ishe doli ashtë, si kuna shumë shqiptor të i rëllosën të u që në doli ashtë. Ashtë pytje pak, cilës përgjegjën shumë shtirë, me dhonë përgjegje të mënë reale, sepse mërgimi i ka vlerat e veta i ka, për një që është në bitë gjitha që familja të tërsohet. Dhe thëtë, nëse më përendim, shkon të jetojsh, familje autoktone më nuk do të kesh. Ne i kemi shambull arbreshet e Italis, arbreshet e Zorës, ku ata fatmërësisht kanë arrit deri në ditët e sot me të tiruin traditat të mën shqiptare. Mirë pa e kohë ka kaluë, kur vërtet të gjithë e kanë dashtë gjenin apo gjokën e të parëve tyre. Kur përmenet Gërbeti, është një diçka që ndoshtë e zdoshtë, edhe pëse së jam pjesë e Gërbetit, nuk s'kam qenë Gërbet kur, po se cili kemë familjor, dikon, jashtë. Ati edhe normal që nuk kemë qorë pa e një pak në shpirë, se është, me dëvërtit është eron edhe për ta. Kushtet, ose ne ka imponu që shethe dhe ma e për shtetit për me dole jashtë, po është një diçka e mirë që të ke fillu me një zanot, edhe, po ma mërmenja, po që e ke vazhdu këtë zanot prej vitev në dhejta, do të me konë dhe pak edhe produktiv. Sa është produktiv, thashtë si pyti me të bo këj artizanot i ujë, si këpustor, të e posë parasysh, kone paraluftët vitev në dhejta, kur ke fillu edhe tash. Do të thëtë prej kohës të maherëshme, është ndryshim shumë i madhë. Si që thashtë edhe maherët, është degradu këtë artizanot, ndikimet janë prej më të ndryshmeve, pak e shumë edhe standardi ka ndikue. Edhe faktorë tjerë që tash
për momentin nuk më kujtohen ti përmendje. A mund të jetoni familje me këtë zanot, sot? Për kohën e tashme, nuk mundet. Nuk mundet, jo pasentarëshe, po edhe qoftë një qeftë bashkëshortor, mo me këtë artizanot nuk mund të jetoj. Po sigurisht, të e posë parasysh në cekët e ti tregun, tash ka do që të shkojsh kje lokale, ndryshme me pusë, të lirat, shtrajta, të rritë, i morin i bortin një kohë dhe i hudhin, kohët të unë e kina mori, kina riparu. Si të toket, si të shtresat për funi, më këto të ajo shtresa metal për kina gjitë për ma herët që kanë qenë ato këpust. Në më nëjë, gjeneratat unë e kina prietu ato, sot nuk e di aponuot, ajo asponuot, po pra ta dhe kem, është qëllimi këti emisionit është me të regu si që ka qenë ma herët e që ka qenë, qësh është tash për ma shamë punar dhe këtyne. Me qëfar materiali ma shumë po përna në serë? Me... Kryesisht, apo themi 100% ne varemi nga importi. Do të thonë, lëndë e parë, si lëndë e parë nuk prodhohet qoftë edhe një gozhd e thjeshtë, e vetëm një gozhd apo një gjelpar. Nuk prodhohet kështu që ne kemi varemi nga importi. Prodhuesin të ndryshëm. Ka nga Turqia, ka nga Italia, ka nga vendet fqinje, këto përreth nesh. Po, kryesisht, ne furnizohemi me treg italian dhe të Turqis. Material po ka sigurisht bollë? Ka material, është i ndryshëm, i llojeve të ndryshme, ka prej materialeve që janë mjaft të kushtueshme, ka deri te materiale që janë për një përdorim shumë të kufizuar, apo për një kohë shumë të shkurt. Nasër, sa ko njerës të interesun për me orë me i riparu tash këpust, ose këpust e gjata? Ne e këna thonë marë qizmit, ose qizmet, ose... Qizmet. Interesimi është mesator. Nuk është ndë një interesim shumë i madhë. Shtresat janë të ndryshme. Dhe me thonën, nuk është e specifikume vetëm të shtresat e ulta të zhvillimit ekonomik, por janë të gjitha shtresat që e riparojnë. Këpucën. Po, këpucën. Qoftë edhe qizmet, natyrisht. Unë e di vetë se në një kohë vetë tash të maherët e ceka që i keni riparu se ka qene pa mundur ti mi ble gjdo 3-4 mujë ose 5 mujë se një përkus, o do është gjdo e mi riparu, ka pos, do është edhe kuske pos më mundësia në është edhe me qep, shumë herë, se në është edhe ka qenë kusht, më ndryshë e atërët. Po në pesho pas ke këtu, këpus, të mi aftushme që kam pru njerës për riparim, du më thonë nuk të kosh bash, keqë. Unë për irë të shikuzve, po ta qep me të poti të demonstru diçka, të punu diçka rrëth, për shë që paske të punu në qizme, diçka të gjotë. Po, pa tjetër. A më në diçka me punu për hitë shikuzve se qysh punuhet një diçka? Po, pa tjetër, me gjithë kranësi. Gjithë një qizme, është orë në riparem, është i dëmtum patenti, patentin e vjetër e kom hjekë, e kom eliminu, e kom vendosë patentin e ri, tash do të demonstroj një pjesë se si vendoset dhe si qepët kjo. Kjo tash shkon pjesë-pjesë, duke vendosën. Tash do të demonstroj në qepje. Si thash edhe më herët, ne shikojmë pajt, a janë të njëjtës në gjyrë, dhe janë të vendosën në venin e vetë. Nëse po, atëherë fillojmë me qepjen. Kjo është makinë e tipi i vjetër, sigurisht po. Shumë e vjetër. Do shta dikon mund tjetë të viteve 20 apo të 50. Ashtë makinë mekanike, në më thonë përnohat vetëm me kongë, sepse në kohët fundit, ju në kohët fundit, po ndoshta
në 20 vjetët e fundit janë edhe elektrike, edhe mekanike, do më thënë e kanë të dy kombinimet. Kjo është vetëm mekanike. Tash do të vendojmë qepjen. Ja, kështu mund të përfandoj, kë vetëm ke një proces. Dishta me të pytë për këtë makinë, e ceke që është shumë e vjetër, dhe më dhënë vite 20 ose 50, dykun, po sigurisht mi 60 vite, po i bjën që e vjetër, ka të ronë dorë ty, nësërë. Jënë prodhues të ndryshëm. Po, kryesisht janë prodhues më tepër gjerman. Kjo është firmë gjermane, do më thëmë prodhimi i shtetit të gjerman. Une, këto e kom ble këtu në Kosovë. Kosovë. I ka dikun 6-7 vite, jo më tepër. Që ke morti? Që e kom marru. Ma heret e kom pasën pot njëtën. Mi pa ja përshkak, sepse si e ceka me herët prodhimet të importura, është shumë fështirë të gjenin elementet kur dëmtohën. Për mirë bojtje ose për riparime? Për mirë bojtje, po ose për ndrimin e tyre, është shumë fështirë me i gjetën. Mund të gjetën ndoshta diçka në Turqi, në vendet tjera nuk ka. Në Turqi mundet me gjetë, po ju edhe gjitha elementet. Do më është shtirë edhe me mojtë. O shumë shtirë me mojtë. Në duhet me pasën shumë kujdes se qëfar je ka qep. Dhe thëtë nuk gozën tjetë elkura shumë e trash që mund të dëmëtoj dëmëzort. Apo të thej dëmëzort e makinës. E gjerponët du me konë e njëjtë? Gjerponët janë standarde. Standarde, po. Standarde janë. Ta është në varët nga se qka dëshërën të qepë. Ki përshanime në qepje, që këtë është qepje industriale. Po. Mund tjetë shumë qepje e me pej të holë. Është me shpesh, sigurisht? Edhe me shpesh, po edhe me pej shumë të holë. Mund me qenë pej mesator, po mund me qenë edhe pej përjeset dorës, dhe më thonë këtë trosht, të kjo nuk shkën të me pejt trosht nuk shkën këto, këto mund t'jen pejt hol, në zesh, në me numra janë të vendosën, kjo mund t'jet në zesh, ndërso këto që e qepa une, kjo është 14. Në më është maj trosht. Për shkak se është edhe ju patenti maj nështë. Për shkak se patenti është maj mal, është ma duken me konën me fuqeshme. Ashtë me gjatë, sigurisht të titi musku. Ashtë me gjatë, ashtë me fuqeshme, duken me konën sesa për shumë të kë produkt. Për shumë njënën të precizme këtë të kështë pa atë pjesën të përfumunit tokës. Ka pru për me ndru komplet tokën, apo vetëm atë shtresën e gumës, kjo uso, qizmje? Këto i ka pru me i ka rohë vetëm njëra tokë, tash dhe të vendosme, dhe të shifët në praktikë se si përnohët kja. Zakonisht, kër jenë të dëmtu me tokët, atër duhet, pa tjetër, duhet të dyja të vendosën. Por nëse dëmtuat vetëm njëra, dërsa tjetra është ende, E përdorshme. Thuja se pak shumë e përdorshme, atër nuk kemë nevoj të ndrojmë dyjet, ndrojt vetëm njëra. Parësyje se dhe nejtë tash duhet mi kursyje pak klientat, duhet mi kursyje njës të
jemi ku jemi ka jetojmë, çfarë kohë jemi ka jetojmë. Është krizë, është e përgjithshme. Është krizë e përgjithshme, kështu që munduhemi edhe ne në farë mënyre mos të dëmtojmë klientat cëllët i kemi. A më nëshme në demonstru pak? Po, pa tjetër, pa tjetër. Si që thash, këtu, të këtu nuk ka nevoj të vendosën dyjat, kjo është gomë shumë pak e përdorët, që kjo mundet shumë dhe një kod gjatë përdorët. Thash, do të vendosëmi vetëm njerën. Kjo është e pa dëmtume, vetëm është ra, është eliminu kështu vetë vetijë. Kë fillimisht me nxjes. Fillimisht me nxjes. Me zhvillimin e teknologjisë edhe llojet e nxjiceve kanë ndryshuar shumë. Se shosh më herët ka lloje të ndryshme të nxjiceve. Tash mbarësisht çfarë lloje të materialit vendoset, apo tek këpuca, se qëfar loj i këpucës është? I këpucës përmbonë. Ki për shambull që është vetëm gomë e pastërt, është gomë e përzim me plastik, është plastik e pastërt. Dhe thëtë, kjo tash varet prej prodhusit, se si e gjonë vetë vetën. Tash në bost të teknologjisë që është zhvilluar, atërën do të përdoret edhe në gjitësi. Këto për e thëmë për arësye se të gjitha në gjitësit që janë nuk përdoren, apo nuk e kanë efektin e njëjtë. E njëjtë. Ndryshon shumë efektin. Këto që e përdore, unë për shambull, kënë nuk gëzën të përdoret në lëkur. Kështë vetëm për goma. Kështë për goma. Vetëm për goma është. Goma mund të vendoset, a te elkura jo, së është... E furë, sigurisht e djega, o përështë. Êshtë koncentrimi acidit shumë i malë, edhe dëmë të në lëkurë. Lëkurë. Ta shpëllu që, a e manë që kënë gjithë që të gumë? Po. Apo i shtonë dhe dishkatit, dojt peja, apo dishkatit, a u vëshme që kënë gjithë? Jo, nuk ka nevoj, kjo... Hudhët edhe... Në më dhonë, shumë afat i shkurt, për një afat shumë shkurt. Është zhvillu teknologjia, është zhvillu, është ka eqë për para. Procesi tjetër, qka tash, e kënë gjithë atë pjesën për shë që është ma e hopën, a e toke, a e guma për vuni? Tash duhet të përmësohet bost të tokës. Në këtë mund të bëjmë me brisk, ose me skalper. Në këtë rast na e kemi skalperin për dërim. Kjo është përgatitën tash, për një proces tjetër, ku toka e cilë, goma e cilë është në gjitën për toke, duhet fërmësohet të mëmë dhe të përshtatët tokës. Jo të mbetet... Divizionin njëtë me qenë? Jo të mbetet për shamën... Me gjonë ose ma? Me gjonë se sot që është toka, sepse asë nuk mundet më me më përdorë. Tash, do të vazhdojmë këtë proces. Pasti procesi vjen procesi përfundimtar polerimi i tokës. Kjo mund të bëhet me krem,
Çfarë lloj kremë është ajo? Është kremë universale që mund të përdoret në gjitha llojet e lëkurave, pa dallim ngjyre. A bën edhe me ilustru ato për shkak pus me to lëkurën? Patjetër, patjetër mund të shpërndajë. Është gjithë është për shkak të lashtisë të shiut në këtë rast. Kjo ka shumë koncentrueshmëri ose so ka efekt. Kjo ka shumë vlera të këpuca, në rrëtë por e mbron nga lakshtia, e dyta e ushqen lëkurën, sepse ka nevoj lëkura për ushqen, për ndryshe nuk do të kishte mund me përfundua fatin e vetë, ashtu si që është e parapome. E parapome. Tjetër nuk ka nevoj ilustrim pas këti, sepse shkëlqimi i betet me njëherë, dhe më thonë nuk ka nevoj me ilustru. Është lloj ndryshme. Është i ndryshme, është i ndryshme. Pra ata dhe mbron nga lakshtia. Po. Tash do e vendosme. Kjo mund të bëhet me një shpuz thjesht. Një shpuz thjesht. Kjo është për qasi përfëndimtar. Ta shkove që është i gasëm. Po dalimi, po vrejë, dalimi me a ilustrumi edhe... Mund shive dalimin mes asoj që është ilustru tash dhe kësoj e cila është... E pa ilustrume. E pa ilustrume. Nëse deshta me dvetë dhe shka. Urnali. A ke përvu në herë me punue në një këpucë vetë, kështu prej fillimi dhe i në fund? Kështu, a ke përdu vetë? Jo, sepse ajo është artizanat në vete. Neve mund të në bashkoj vetëm lënda e parë. Nërso si artizanat absolut asgjë nuk ka të përbashkat. Më thonë, kretë është diçka tjetër procesi jonë, po, po. Në riparim me ata që i prodhojnë treja. A të ka shumë mendja ne me bo diçka tjetër, me të përtarë me po flasë? Ose me me dhesh me qito që e kije? Jo, kam ndohë me përfundu karierën ti me vetëm me këtë, sepse ajo është treg i pa arritën për njëve. Oshë Kosova shumë e vogël, nuk mund të depërtojsh në tregjet tjera, kështu që e di që nuk kam kapacitet financiarë. Se ide normalisht, po kapacitet financiar nuk... Ashtë ma probleme, dhe. Ashtë ma probleme. Se do të financiar një jeshtë zakon shumë. Sepse këtu nuk është tash puna, nëse plasim për industri, nuk është puna një makine, apo një ngjyre. Po këtu duhet me dhjetra makina qepse, lëkura, goma, të gjitha këto. Me një fjallë jem shtet pak i varfër në do sen. I varfër për me një industri. Në industri matë matë matë. Por shëtë për punën tonë për flasë, për riparime, pas kemi e te, ashtu për mdukët. Por shemëll, një për tyne, si e quinë ma konkretisht Shqepqit Pajisi? Kjo është kulla, ku vendosët, punca, në këtë rast e kemi qizme, vendoset për vendosin e gozdave. Mm-hmm. Tash për shambull, në pjesën e përparme, përpora, thuja se jem vendosin mështë them në 100% të këpuzeve, 90% të këpucave në riparim janë vendosën gozat, rrëthërë. Tash nuk po ka nevoj, sepse tash, me zhvillimin e teknologjisë, janë avancu edhe llojet e ngjitseve, kështu që nuk ka nevoj të përdorimi i gozave. Përveç nëse dikush insiston, me bolla ato ato dyat. Po, jo, ka disa lloje gomave që pa tjetër duhet të përdoret. Të përdoret edhe gozave, nuk mundet vetëm ngjitsi. Sepse bëhet forcë e dy fesht. Po. Forcën që e ka ngjitësi edhe forcën që e ka gozda, që aty është forcë e dy fesht. Po ato janë
më tepër ato janë, si themi, këpuc ku përdoret fiziku. Do thotë që përdorin në ndërtimtari. Pesha trupit një njëri, pesha e trupit, po. Te pesha trupit edhe atë ndohet pa tjetër. Do thotë, kjo është forma e parë. Forma e dytë është vendoset toka. Dhe tash, nëse dëshirojmë, mi vendosën gozën, e cilën në këtë rast vetëm do të demonstrojnë, nuk do të vendosi sepse nuk ka nevojt e këtu. Ja për shumë kjo këtu, vendosët edhe kryjët kjo proces. Dhe më thonë, kjo i ka këto dy funksione. Mësit, këto dy funksione i ka. Se për këtë qekonit, shëmice mendojnë se është qekani thjeshtë. Mi për e ka specifikën e vetë shumë të madhe, sepse nuk është pjesa e epërme, nuk është e rrapsht. Po është një farë forme... Si elipse, kështu. Si elipse është. Kjo përësye se është për mos me e dëmtue lëkurën. Sepse kër e godasim e lëkurën, ne dërë të godasim me këtë pjesën që është ngritme. Jo, që është ngritme. E mesit. E mesit. E jo me skaj, sepse nëse e godasim me skaj mund të... E dëmton. Dëmton. E shkatrën, ose e prejnë lëkurën atë ku goditët. Kështë që kjo është shumë specifik, është përdërimi këti qekani. A, po ka vërshështime zekësi qekani është? Kjo është i qëndrushëm, sigurisht, kjo... Kjo është shumë i qëndrushëm. Mundet, sigurisht, shkoj dikon derim 60 vjetë të përdurë një qekani. Për shumë do pajisit tjera, do mjetë të tjera atje ka kondi, A priton me u që u ka dole, shkojmë të ato pajisit dhe i këshyrum, për çka shërbejnë, se pishoj është interesante diçka. Këtu e në pajisje, për zgjerimin e këpuncave, apo si që ne e them kallëp. Këtu e në mekanike, pjesa e përparme, ku e bën zgjerimin e këpuncës, ku e bën zgjerimin e kësoj pjesës këtu, pjesa e përparme. Ndësa mbrapa, Ndërse mbrapa e ka këtë sistemin tjetër, ku vendoset mrena këtu, edhe mandej tërhjekët. Kështu që kë është kallëp, e ka këtë funksion, dhe më thonë për zgjerimin e këpucave. Dhe më thonë që kë kallëp vetë që të funksion e krynë? Po, vetëm për këtë funksion. Sa du me qëndru këpuca që është tash në këtë formë, Por me mujtë me bazë zgjerimin edhe mos me posë më problem klienti? Kryesisht mund të qëndroj dhe në 24 orë. Më tepër nuk ka nevoj. Është shumë interesant se kjo më varë të ashtë edhe nga trashia lëkurës. Sa është lëkura me atrosh, do të kështë gjatje më tepër. Sa është lëkura me ahullë, normalisht që do të ku. Por ne konsiderojmë deri në 24 orë. A mundet çdo lloj materiali me bazë zgjerimi i kallëp kështu? Jo. Këto mund të bëhet zgjerimi vetëm i lëkurës dhe antilopit. Nasër, unë i posh shumë pajisje makinën e i posh kullën e ato kallupen. Për kallëpën, për zgjerimin e ty në sanë tjera. Po të isha vetë, përveç teje, në familje, apo në dhe dikush tjetër, me këtë zanot? Me këtë zanot, punon edhe vlau, në fakt kërë është zanot e vlau. Gjithë qysh do të me përshëndesë sefen, ka më shukë njërë. Falimderit. Kërë është zanot që e ka zgjedhën prej moshës tre, nërso mu më është imponunke. Në më thënë, nuk është zanot që e ka ndohë. A je pishmanë? Një farforme, jo. Jo, sepse njerë jo, kur e fiton, një farforme të themi atë... Përvojnë, ose... Punë të cilën e punën, ku vetë
është i ka të gjitha funksionet. Më thonë, vetë është punëtor, vetë është drejtor, vetë është shef, e qëri, e qëri ku duhet. Vetë pastrus, vetë gjitha elementet i... I panvorën i familje. I panvorën. E fitën, të është nuk pëdin këtë moment edhe si... Si shprejë, kështu po... Si shprejë... I panvorën, ma thjesht. Je thjesht i panvorën, je... Të është nuk mund të them se mund të vish kur të dush edhe të shkojsh kur dush. Do bine besë një klientit, po. Logari nuk jep askuj, nuk jep. Logari nuk jep askuj. Sepse të thash, vetë e punën, nëse është nevoja, mund të vazhdojsh edhe pas orarit, që mështë është gënjesh klientit. Klientit, po. Po, do të mene besë një gjithë mund klientit. Pa tjetër, pa tjetër. Kështu pas te, pas ars, përvesh vlot, a janë të interesu më me këtë? Jo, nuk janë të interesu, nuk janë të interesu. Bile drejtëm të thonë, fëmijët e me është që e dinë se se bëhet një reparem, sepse nuk e ka interesu kur, kanë vazhdu këtë diçka tjetër, aty një vëroj gjithat mirët. Pse jo, si fëmijët tjerë tonë, e tjerë sigurisht, ata se cilë e ka atë ambicjën e vetë, atë interesime e vetë, po një lami tjetër, më rëndësishme pas shëndetit më spori, një pri fati njëtë për punë, për gjithatë mirët. Edhe një pytje, sa ko në Prishtinë, tash të mas jemë Prishtina, këpot starë që mirë me lamin, me këtë profesionin e njëtë si të juin? Nuk po dalë jashtë a Prishtinës këtë rastë? Ka shumë pak, do shta, po them me hamendje këto, jemi dikun 20, po e them me hamendje, do shta 25. Po prap? Ma tepër nuk ka ma tepër. Mi po, është kjo fatkeqësi se ne të cilët e punojmë këtë artizanat, është mosha, thejme 50 vjeqare, dhe më thonë që i takon një moshë 50 vjeqare, ma të ri në Prishtinë nuk e besoj që dikush. Ta shmeni fjallë, është u plakë si zanot kë? Kë gradualisht është ka eliminohet, ka zhdukët, nuk mund të thejme se totalisht apo 100% do zhdukët, por në most ma dhe po. Thash edhe ma heret është ka eliminohet faktorin që janë të ndryshëm. Mas pari, numër një, është aje që nuk mundësh të jetësh një jetë normale, por të mbi jetësh. Mbi jetimi është diçka krejt tjetër. Nësërë, bisedum shumë qka rrëth kësoj vepëndarijës. Unë e di që jënë metë shumë sene tjera dhe pajthonë, se e di që anë e vëjtjit shumë ko për me biseduhe rrëth këti artizanati. Dhe ishta ndoj mesash për rininë e sotit, qaj ju kështë dhoni mesash rinisë, konkretisht. Së e për këtë mesajit të brezave të ri, atyne mës për jetë dëshërë e shëndet, lëmë të rinë jetë, shkollim, kështë numër një, pa shkollim nuk është njerë ju totalisht i verbërt. Brezat e ri dohet sa ma tepër të punojnë, sa ma tepër të morën eksperiencë nga më të vjetrit, qëfar do qoftë lamia që tjetë aja. Qoftë në shkencë, qoftë në artizanat, qoftë theme edhe në sport. Pse mës të merë një vlerë shumë pozitive nga një person që gjatë gjithë jetës i ka kushtu rëndësi
qasaj veprimtarje, pse mos merr eksperiencë prej atij personi. Kështu që rinia dohet pa tjetër të zhvillohet e shëndetshme. Nëse e këti mesojë bashkan gjithë me dhunë, e di që kemë një rini, jo që po na ikona neve, po më me thonë lirisht që është rinia ma e shëndoshë, ndoshta në Evropë, është kemë një rini shumë intelektuale, një rini që e di që din shumë sene, rrëth zhvillimeve, rrëth teknologjisë, rrëth gjonave tjera, dhe me thonë, po mesojë të tonë i bashkan gjithëm që spoko, kur din më morë me punë tjera, me sport, me kultur, me punë tjera, letë mirën dhe martizanatës, sepse është e juna. Zdo të vetëm me punën e këpustorit, po edhe me punën e shumë artizanatës tjera, të cilat ne i kemi vizitu si televizion, edhe sigurisht kina me posë edhe rastet tjera për me vizitu. Na, si televizion, kaq minutash kemë, sigurum për ju, për sot këtu. Une, ne me në përindroj edhe herë që ta morëm kohën, mas pari, se di që shpesher klientat vinë dhe në kanë ndërprej shpesher, po është e mirë ajo kur vinë klienti, edhe ka punë, është një diçka e mirë. Falenderoj edhe herë në emën televizionit që keni pranu që t'jeni pjesë e emisionit Tradita tona në DTV. Shikues të nderuar të televizionit DTV, edhe herë ju përshëndes nga Prishtina, nga kryeqyteti i Kosovës, ku sot ishim te Naseri, kustar, te kustar Naseri me thonë, një shok që e nimi dhe ma heret me Nasirin, jemi mundu sa do pak të spjegojmë rrëth punës artizanate që mjetë dhe Nasiri, po besoj që kemi arritur, ja kemi arritur qëllimit sa do pak të kontribuojmë rrëth këti emisionit. Vazhdojmë, sigurisht do vazhdojmë në për qytete tjera, e për sot, vetëm duat ja them mirëpafshin emisionit tjera.